Luciferi është në një formë shumë të mirë, po pranë ti ka një kundështar tepër të fortë dhe ama besoj prapë se Luciferi do të marrë sot fitoren. Agron, kthejmë edhe njerë fitore sot dhe qka të është pas fitore se sot dhe? Me siguri pas saj fitore tash do të kesh paracitje të radhës, me siguri kur ti i pëtrasti. Po tash në 300 nëntor dhe boksoj kundër një qekut që kam pas një humbje ma heret, që ma bërë një humbje me hile. Tash vjen shansa të revanshojmë dhe ja kam borç e këtë shqiptari se në ndeshje e kanë shale shqiptarin dhe ja kam borç këtë shqiptaris t'ja fal një fitore kundër ati bokserit. Falenderojmë Agron Gjilën, Agron të dëshirojmë sukses, të dëshirojmë fitore të reja. Faleminderit që ishe pjesë e kësaj interviste. Natën mirë, ndërsa ne shikues të ndëruar, vazhdojmë me transmetimin. Ja pra ka filluar raundi i parë, 12 raunde do të zhvillohet kjo sfidë mes Nuri Seferit dhe Nenad Stankovicit. Të kujdesum të dy bokserët për fillim. Shikues të ndëruar, tu kisha Stipe Dervishin, një kampion bote, një goditje direkte e Nuri Seferit ka përfunduar në fytyrën e boksierit nga Serbia, Nenad Stanković. Fitore brillante, fitore shumë e shpejt e Nuri Seferit, një fitore të cilën nuk e kemi pritur ka shpejt. Pipe svi shikues të palestrës sportive Boris Trajkovski. Dodhen me këmë shikues të ndëruar. Fitore e shpejt e Nuriu do të ashojmë në zirin të nga dalsuar edhe njëherë. Me shumë emocione e ka pranuar të disfat boksieri Serb Stanković. Unë e këtu do të përfundoj. Do të përfundojmë transmitimin me atë. Ja pra, më falni. Vazhdon. Tash të shpejti do të pasan edhe ceremoniali kur Nuri Seferi do të stoliset me prezin kampion evropian. Ja pra, në stilin e dy boksierëve me kulturë të lartë sportive, edhe Nuri Seferi edhe Nenad Stanković jasë gjatin dorën njën i tjetrit, do të ishte mirë që kjo svit të kishte zgjatur pak më tepër, por ja pra e shqip një dhe njerë goditjen fatale të cilin e përjetoj Nenad Stanković dhe për vetëm pak. Ja pra tash me shumë emocione Nuri Seferi pasaj fitore do të prononcohet. Sidomos ne shqiptare, duhet të tregojmë gjithë botës se ne dimë të respektojmë. Ja pra në këto fjallë. Për këtë arsye ju falenderoj shumë që të jeni Nuri Seferi. Dhe shumë falenderoj për mbështetjen tuaj. Arrim të qendrorë në pavarësinë e Shqipërisë. Fitore e shpejtë Nuri Seferit. Fitore briljante e ti, fitore cile i sjell titullin e ri kampion evropian. Fitore të ndëruar në pjesëmarrës me vendim të gjyqtarisë për abandon. Tash do të pason edhe ceremoniali kryesor i cili është gjatë pritur nga boksieri Nuri Seferi. Ja e shqip një dhe njerë se sa fatale ka qenë kjo goditje e Nuriut.
gëzim i madh këtu në palestrën sportive, por me siguri edhe të gjithë ju të cilët jeni për momentalisht pranë ekranëve televizive këtu në Maqedoni dhe diasporë. Ja pra, e shifni Nuri Seferin në përqafim të më të afër me të ti. Fitoria më e shpejtë e Nuri Seferit në karierën e tij, e cila i ka sjell boksierit tan një, do të them, rating shumë të lartë në boksin profesional.